Kemi sërish së bashku tani, është momenti i fundit i emisionit ton për të folur për letërsinë e mirë. E bëjmë herpasere, kemi marrë përsipër këtë mision Dita Jonë dhe aq më tepër pastaj kur flasim për një autor si Ylljet Aliçka, i cili mbas 5 vitesh boton edhe romanin e tij më të fundit, Metamorfoza, një kryeqyteti, pikërisht ky libër, një libër i cili premton të jetë vërtet shumë interesant, si çdo gjë tjetër të bukur që bën Aliçka në fakt. Ne kemi sot në studio, e falenderojmë që ndan mëngjesin me ne. Vërtet faleminderit për të folur edhe për këtë libër i cili, siç thash, premton shumë sepse kam përshtypjen që të gjithë ne e gjejmë veten këtu brenda, apo jo, Ylljet, sepse paktën për ne që kemi jetuar në atë kohë, flasim, themi gjithmonë diktatura, demokracia, i ndajmë. Nuk kam aq herë sa ç'duket, por që gjithsesi është pikërisht kjo dilema që gjithë secili nga ne, që vjen nga ajo kohë, jemi përpjekur të përshtatemi me këtë kohë të demokracisë, e quajmë demokracisë, për të gjetur vetveten, për të ridimensionuar, për të kuptuar rregullat e reja të lojës, dhe që ndoshta shpeshherë ndikojnë në karakterin ton, apo jo? Mund të jetë ky thelbi i këtij libri dhe i personazheve? Pak a shumë ky është ideja, ose për ta përmbledhur me një frazë, a jemi njerëzit ne sot trashëgimtar të së shkuarës? Pak a shumë kjo më ka intriguar. Sa gjurmë mbajmë nga e kaluara për specifikën që ka pasur, themi, diktatura shqiptare e ashpër ose nga më atipiket në glob, dhe sa ne kanë ndikuar këto tipare, a janë në jetën tonë të përditshme në mënyrë të ndërgjegjshme ose të ndërgjegjshme. Pra metamorfoza e njeriut, po si në çdo vend që ka veçantitë e saj. Po flas për vendet e lindjes, të Europës lindjes. Po qoftë edhe vendet diktatoriale të djata, për shembull në Kili, si evolon njeriu nga një sistem diktatorial në një demokraci, dhe sa orientohet, dhe sa i qartë është në busullon e tij për të orientuar në zgjedhjet e tij në jetë, në raport me normalen. Libri, do të thënë, unë jam duke lexuar, jam duke e shijuar me të vërtet, komplimenta për këtë shkrim. Pasi është i mbushur me humor, por është një humor që është tallës me atë sistem, me mënyrat e tij, me ato format, se si e përçmonte jetën e njeriut, se si e trajtonte jetën e njeriut, edhe se si ndonjëherë fati i një njeriu varet edhe nga një keq kuptim, siç ishte ai midis bashkëpunëtorit dhe udhëheqësit për fatin e një naftëtari që nuk duhet, ai duhet të ishte ngritur në detyrë, por përfundoi pushkatuar, e më pas edhe familja e internuar në mënyrë që partia ta fshihte gabimin që kishte bërë në këtë rast. Po edhe këto të bëjnë edhe të qeshësh, po të bëjnë edhe të qash. Po është kjo ndoshta një mënyrë, sepse është brez i ri që nuk e ka jetuar fare atë, për të kuptuar se si ishin gjërat. Së pari, romani ka dy pjesë, ka pjesën e shkuar të diktaturës dhe atë Tirana sot, ose kohën e sotme. Në lidhje me atë që thoni ju, unë ndofta e kam dhe ndikim, është prirje e letërsisë temi bashkëkohore që zhdramatizimi i situatave përmjet një farë ironie, një farë... Mos i marrësh shumë seriozisht, ndoshta sepse mbas edhe... Ose del më në pa me atë gjoja neutralitet, duke qenë neutral, duke thjeshtuar problem, del më pa forca ose drama e dramaciteti. Ka ikur ajo ndofta gjuaj drejt për drejt që ai sistem që i tmerrshim, që i keq ashtu. Pak patetik që ndoshta edhe njerëzit janë lodhur me të tilla. Në një farë mënyrë duhet kapur nga këndvështrimi i përditshmes, të rëndomtës, me një farë distance, pa gjykuar. Kjo është përpjekje. Ose me një rrifimtar të tretë që duket natyrisht si pa interesuar dhe i pa investuar, po themi kështu emocionalisht. Ashtu përditshmëria e një realiteti e bën më të prekshme, njohja e përditshmërisë të rëndomtës. Sa të vërtet ka në personazhet tuaj? Kam parasysh romanin e fundit për familjen Popaku, natyrisht është bazuar me histori të vërtetë. Këtu në fakt? Jo, aq sa ke Popa, se Popa që historinë vetvete dhe merre në blog, s'kisha ndonjë meritë dhe e vërtet është i poetën. Madje di e mora një lajm që ka kapur shitjen 1000 kopje, po në Francë flas. Në Francë? Po pikërisht. Bravo, komplimente. Edhe do them poetën shitja, po që ngjarja vet, edhe unë s'kisha në kuptim në merit shumë të madhe, e merr në blog për punojnë që këtë. Kurse ky është, me këtë kam vojtur më shumë se më tepër mora sfidën dhe me që të bëja, edhe për moshën që kam, të bëja një radiografi të kryeqytetit tim ku kam lindur, kam jetuar, po jetoj. Edhe si që kam thënë edhe ku do vdes shpresoj.
Dhe që e sfide madhe për të parë si ka evoluar, sa element të trashëgojmë nga e kaluara, sa hapësirë kemi për të qenë vetvete ose njohja e të vërtetës, ngushtimi i hapësirës së njohjes së vërtetës, evolucioni kaotik shpeshherë i tranzicionit shqiptar. Është shumë interesante kjo, siç e thatë, romani zhvillohet në dy kohë dhe jemi dhe në të shkuarën dhe në të ardhmen dhe në të tashmen, por shikojmë edhe se si këta personazhe vetë bëjnë metamorfozë. Që në fillim me poetin Benjamin Bendo për shembull, ju bëni atë shaka ku ai krimtaria i hyn në fazën e disidencës pikërisht në vitin 1990, kur po shkërmoqet dhe sistemi dhe ku këta e kap trimëria pra pikërisht atëherë. Po edhe në prezantimin e librit ju u qasët pak te kjo, te kënaqësitë perverse të atëhershme, sepse ka personazhe në libër, cilët kanë në dorë të shkatrojnë jetën e njerëzve. Dhe ishte një sistem cilëve pak vetëve u alejonte dhe këta, që të luanin Zotin me këtë donin dhe të bënin çfarë donin me njerëz duke i denigruar. Këta njerëz sot janë në kurreshtin tuaj. Si këta janë konvertuar, si këta e kanë kryer metamorfozën apo jo? Pikërisht kjo më ka interesuar, intriguar. Qa mendon një njeri i cili, siç e thash, e thatë ju, që kënaqësia, për shembull, raporti i njeriut me individin me lumturinë, në atë kohë kush ka qenë, nuk matet me pronësinë, me pasurinë shumë se sa ka qenë me ndjesitë e protagonizmit, e dominimit mbi jetën tënde, komandimi i jetës tënde, dhe diku aty them, madje Kataria e ka shtjelluar shumë këtë. Kënaqësia e marrjes punës me dosjet. Ajo s'ka ndonjë pronë aty në vetvete, po do të jetë një kënaqësia që e madhe që unë kam jetën e shfletoj jetën tënde dhe komandoj jetën tënde. Po dhe të kam në dorë në çdo moment, ndoshta edhe për ta bërë pikërisht, kurse në rastin konkret unë kam marrë atë kënaqësinë kur zbuloni në biografi të fshehur në ndërmarrje ose në për kolektive që dikush kishte fshehur që një xhaxhai, djali xhaxhait apo Jonë me këtë distancë ka qenë 3 muaj me ballin kone luftës dhe kishte fshehur atë detaj që janë paradoksale se po marr rastin tim për shembull, një djali xhaxhait babait ka vrarë veten, ka qenë ballist 42-shin. Tash unë se kam njohur, se kam ditur, s'po njoh xhaxhallar. Tanzorën? Po, shpeshherë më përmendë, po sepse po vetëm se kisha avantazhe që kisha edhe një djalë xhaxhai tjetër që ishte partizan. Që neutralizon i babait, djalë xhaxhait babait, se babai që ishte përzierë. Po dua të them që kënaqësia që kishte njëri kur kishte diçka në dorë mbi tjetrin, ose për të shkuar në psikoanalizë fare, kënaqësia që ndjen njeriu kur në fatkeqësinë e tjetrit, po që nuk ja pohon vetes hapur, po që në vuajtjet e tjetrit nga momenti që shket ai dhe ti ndjen një siguri që ti je i mbrojtur, ai po e ha. Ky element në terma politik ideologjik të asaj kohe mendoj se këto kanë qenë referencat e zhgënjimit, të lumturisë, suksesit në jetë. Sot cilat janë, si ka evoluar, si ka humbur më thjesht ajo që nuk kam në gjë me dëshmorët, po familjet që kishin privilegjin të merrnin 5 kg moll me datë 5 maj, dhe familja tjetër nuk e merrte. Pa ajo që kënaqësi e fshehur e pafundme. Moll që në ato në fundit mund të gjesh edhe aty në bazar, po të jepnin 5 kg moll edhe të mira, se bëhet fjala stalkingen ato. Dhe duhet ishte, kam përshtypjen duhet ishte ndjesi shumë e lumturisë, e sigurisë, gjë që sot i mungon. Sot mund të kesh me tonelata moll në shtëpi ti blesh edhe nuk e. Ideja që ideja që unë kam ti se ke ose të është universale. Ju flisni shpesh edhe për këtë aftësinë e individit në këtë proces përshtatje, pra midis dy kohëve për tu vetë gënjur, si një mënyrë ndoshta për tu përshtatur me një realitet të ri. Çfarë keni parasysh me këtë? Kam parasysh që asnjëherë po nis me një paradigmë të themi që asnjëherë një njeri që bën një gjë jashtë normës ose të ligë ose të keqe ndaj një tjetrit nuk e bën me direkt që unë po i bëj keq ti tjetrit sepse jam i keq ose ka një justifikim të vetë. Ka një pikërisht legjitimim moral që unë e bëj në emër të moralit mirë, pra ai e meriton sepse po prish moralin e mirë. Ndërkohë i fshihen instiktet e brendshme të smirës, xhelozia, ambicia dhe asnjëri s'godet, s'bëhet asnjëherë intrig me emrin e vërtetë të intrigës. Qoftë në politik, kur godet, asnjëherë sot njeri po të godasur se të jam kundërshtar se do ta mbaj unë pushtetin, asnjëherë se thotë. Ose se duhet fitoj unë të jemi pari. Gjithmonë veshet me një korracë të morale të pranueshme për shoqërinë edhe duke i fshehur në politikë, politika është më pragmatike dhe e di që po e bën këtë me ndërgjegje. Rreziku është një individ që adopton një ide
përqafon një fe, merr një vendim negativ ose intrigues nga një tjetri, po pa pohuar vetes që po e bëj këtë gjë për arsyet personale, që interesat personale kush janë? Fshihet, janë interesat personale, interesat ekonomike, që janë klasike, po mbi gjitha është interesi i protagonizmit. Jam unë më i mirë se ty, jam unë më i zgjuar se ty, jam unë sipër teje. Këtë gjë njerëz, ky është vetgënjim. Është më e shëndetshme kur ti e bën një likësi ose një intrig kur ti e di. E di që po e bëj, po të bëj që të bëj varrin ty dhe ashtu ndër, po është më e rrezikshme kur unë të sulmoj ty dhe bind veten që e bëra për një interes dhe vetgënjur. Po, zot Aliçka, do të mendonit që për shkak të rrethanave që u krijuan këtu në vendin tonë, mënyra se si njerëzit spiononin mbi njerëzit, që jemi një shoqëri sot më ziliqare, më cmirqare, më e fshet dhe errët se çdo të kishim qenë nëse s'do të kishim kaluar atë periudhë, na ka lënë pasojat, thua. Është diskutim i gjatë. Shiko, tradicionalisht thonë që edhe malsor zjeshin kush e kishte gjakun çik më të lartë. Edhe pra kjo të smirë ka qenë deri në Simbëgore. Dhe kush e kishte shtëpinë mbi kodorin çik më lart se tjetri që diktatura ose gjatë komunizmit nuk binte shumë sy. Sepse që ishin referenca strikte të regjimit, nuk linin shumë hapësirë për ta shpalosur, po jo se ekziston tek njeriu. Kjo themi tranzicionit ose demokracia fragile, po e quajmë delikate, po e nxjerrën shumë pa individualizmin, atë egoizmin, xhelozin, gjë që nuk janë fenomene shqiptare, janë fenomene universale, po që në terrene të pakonsoliduara janë më të dëmshme në nivel shoqëror se sa në shoqëritë konsoliduar që i ka të sakta referencat e saj dhe të kur Ylljet. Librat tuaj kryesisht ju përmendni pak më parë dhe Valsin e lumturisë, i cili po ecën shumë mirë në Francë, janë pothuajse të përkthyer, do të ketë një fat edhe Metamorfoza, jeni në kontakte? Po, madje nga rastet e rralla që sapo e ka mbaruar ka filluar dhe përkthimi në Francë. Dhe e kam bërë kontratën në shtëpi botuese. Është e vështirë të gjesh. Shumë nuk e kam të fatë, e kam dhe në Itali, me një shtëpi tjetër botuese, po shumë e vështirë kur hyn në një vend unë jam botuar edhe në Norvegji, po jashtëzakonisht vështirë për shumë. Nuk e di a do e propozoj këtë, po a do kem sukses. Kurse kam gjetur një shtëpi botuese mesatare në Francë, në Paris, dhe nga që po ecën mirë valsi, ka qenë mirë parullat me gur, dhe si e krahasonin ju, një pyetje tani këto krimet janë si fëmijët tonë autorët, por mua më duket se ky ndoshta është libri juaj më i mirë, dhe sigurisht letërsia vjen edhe bëhet më e akoma më e mirë, ka qenë cilësore, po si do e vlerësonit ju në krahasim me të tjerët? Edhe më vjen mirë që e thoni, shiko, droja ime është që nuk është shumë libër popullor ky, se nuk ka një linjë themi historike dashurie që klasike që e mban romanin gjallë. Pa i quajnë që ose po bëj një vetë vlerësim, është libër më intelektual, Po është kaq i zgjuar ama. Humori është aq i holl, dhe jo realisht është. Nuk e bëj këto komplimenta kohë, s'kam asnjë interes, po ky libër duhet lexuar, sepse ata që do lexojnë do më falenderojnë, jo unë ata apo Faleminderit, po do të takon përqindje nga. Po pra. Pyetja e fundit fare, duke qenë se pjesa më e madhe e librave tuaj e tregimeve, sidomos gjithçka që keni prodhuar, kanë qenë të destinuara për kineman. Duket kur lexon librat tuaj, sikur e duke lexuar skenarin e një filmi, sepse shpjegohet shumë bukur edhe vizualisht gjithçka dhe duket si e shikon romanin, e ke përpara teje. Ndoshta edhe prandaj edhe mjaft regjisor kanë pranuar të bashkëpunojnë me ju. Do të jetë ky fat? Në fakt, edhe Valsi i lumturisë ka qenë një projekt për film, mos gaboj, po nuk e di. Është madje tash i kam marrë, po s'po mecën këtu në vend, brenda vendit, se ka pranuar për shumë, kanë nënshkruar kontratë, e ka me koproduksion me Italinë, është futur Remo Girone, Michele Placide, po kanë dërguar letrat që jemi dakord të futemi ke Valsi. Te Valsi, po. Po Valsi është shumë më konkret, më është film, ai është film i gatshëm, edhe është filmi, duhet dali film i mirë, po të bëhet, po nëse bëhet. Ky është më i vështirë, ka pjesëza që mund të merren, të nxirren, se ka ngjarje të vogla, është më i vështirë për film. Shpresoj të ashtu
Nuk është se vuaj, ose pse librat e mi quajnë për skenar, sepse nga që nuk jam mjeshtëri i përshkrimit, më tepër jam i dialogut, dhe dialogu është shumë afër Rri më tepër me skenarit. skenaret e filmit edhe. Ytat më kërkon për shumë të bashkëpunojmë edhe pret që nuk e dija këtë. Po, që të shupoj gjithmonë e fondeve, E di këtu në Shqipëri shumë e vështirë që si përmarrje të hysh në konkurimin e qendrës kombëtare të prodhoshin film. Kështu që prandaj shumë regjizor dhe skenaristë drejtohen tek bashkëprodhimet e huaja. Mirë. Historia e bendove, zonja e zotrinj, që vjen në Metamorfoza në një kryeqyteti, një roman nga Ylljet Aliçka. I sapo dalë në treg, është humor shumë i holl, do të ishte një lexim i shkëlqyer për verën tuaj. Ju a rekomandojmë. Ylljet, faleminderit. Faleminderit juve dhe faleminderit për promovimin e publicitetit. Faleminderit, ishte kënaqësi vërtet. Është vërtet kënaqësi. Mirë, jemi në fund të emisionit. Ishte gjithçka për ditën e sotme, është ditë e premte. Ju urojmë një fundjavë të këndshme, shtuna do t'jetë mirë, premton për plazh, të dielën gjithsesi shfrytëzojeni për të pushuar, sepse ristartojmë sërish të hënën, do t'jemi këtu me Dita Jonë në orën 7 si për herë për të bërë shoqëri në mëngjeset tuaja. Mirupafshim. Mirupafshim, Alba Alizhani dhe Ditari pastaj.